Sot mësohet se është ndarë nga jeta Archile Pango, një intelektual i njohur dhe qytetar i nderuar i Durrësit. Archile Pango ka dhënë një kontribut të shquar si drejtues dhe financier në disa prej ndërmarrjeve në Durrës, para viteve 1990 dhe më pas në Bashkinë e Durrësit. Me humbjen e tij, familja humbi njeriu të dashur, shokët dhe miq njeriu të sinqert, korrekt dhe profesionist. Ngushëllimet më të sinqerta familjes dhe nga stafi i Adrianet Televizion.